Ujë të ngrohtë dhe mjalt, kura magjike që ka lënë të befasuar edhe mjekët me rezultatet e pabesueshme shëndetësore. Kjo kurë e thjesht, ndiqet me përpikmëri nga miliona njërës në botën, me qëllim rënje në peshë dhe shkryrje në dhjamit të tepërt, por krahas rënjes në peshë, përfitimet për shëndetin dhe mirëqenje në gjithë organizmit janë të panumërta. Në këtë video do të mësoni për përfitimet që ju do të merrni duke pirë ujë të ngrohtë me mjalt dhe se si do ta përgatisni atë. Uji me mjalt përmirëson mirëqenien tuaj për sa kohë e konsumoni atë rregullisht. Humbje në peshë. Mira njerëz pin ujë të ngrohtë me mjalt çdo mëngjes sepse i ndihmon që të humbasin në peshë. Uji i ngrohtë me mjalt vendoset për vlerësohet për vetit e forta që ka në shkryrjen e dhiamit të redhpelit, por edhe në pjesët e tjera të trupit. Mjalti përmban sheqerna natural që ofrojnë një energji të shëndetshme që pak son nepsin dhe rritjegje e kalorive. Për një tretje më të mirë. enzimat tek mjalti përmirësojnë funksionet e mëlqis edhe ofrojnë një tretje më të mirë të ushqimit. Ngronja mjalti e mbron florën bakteriale dhe lehtëson përthithja në ushqyësve gjithë vakteve, si kur të mos mjafton të kjo. Uj me mjalt ka një efekt laksativ që regulon lëvizjen e zorve dhe parandalon konstipacionin. Për një imunitet më të fort, sistemi imunitar ka një përfitim të me një hershëm nga uj ngrot me mjalt. Kjo kur përman enzima, vitamina dhe minerale që forcojnë imunitetin dhe embrojnë atë nga patogenët e dëmshëm. Vetit, antibakteriale të mjaltit shkatorojnë mikroorganizmat që mund të rezistojnë edhe antibiotikve më të fortë. Më pak alergji Mjalti pakson ndjeshmërinë ndaj polenit dhe nxitësve mjedisor të alergjive. Ai lehtëson largimin e sekrecioneve dhe pastron rrugët e frymarrjes. Më shumë energji. Sheqerna tek mjalti janë një burim i shëndetshëm kalorish që përmirësojnë performancën tuaj fizike dhe mendore. Nëse ju pini ujë me mjalt në vend të kafesë së mëngjesit, do të ndiheni energjik dhe plot gjallëri. Për më tepër, trupi do të jetë më hidratuar dhe do të optimizojë të gjitha funksionet e tij. Kundër kollës, uji i ngrohtë me mjalt është një tonik natyral që lubrifikon rrugët e thata të frymarrjes dhe ndihmon në nxjerrjen e sekrecioneve. Kjo kur përmirson shëndetin e mushkërive, parandalon kollën e shpesh që irriton fytin, një organizëm i pastër. Nëse shtoni pak lëng limoni dhe ujin e ngrohtë në mjalt, do të përfitoni një pije me efekt detoksifikues dhe përmirësues të tretjes. Pia largon toksinat e akumuluara në gjak, mëlçi dhe në zorrën e trash. Pregatitja Pregatitja e ujit të ngrohtë me mjalt. Përbërsit. Një lug çaji me mjalt, një filxhan me ujë të ngrohtë. Përgatitja. Treteni mjaltin në ujin e ngrohtë dhe pijeni atë me stomakun bosh. Përsëriteni këtë proces të paktën 3 herë në javë për të marr përfitimet e ofruara.